Prej mbrëmjes së të martës, pak ka nisur një operacion të gjerë kundër grupeve kriminale që operojnë kryesisht në qytetin e Elbasanit. Mësohet se me kërkesë të SPAK, gjykata e posaçme ka miratuar mbi 30 masa sigurie. Ky operacion ka ardhur pas zbërthimeve të bisedave në aplikacionin Sky ECC, por edhe pas dëshmive që ka siguruar prokuroria e posaçme nga persona që tashmë janë të arrestuar dhe të penduar të drejtësisë. Mes personave që SPAK kërkon t'i arrestojë janë edhe Franc Çopja dhe Hajdar Çopja, të cilët sipas hetimeve janë drejtuesit e grupit kriminal Çopja në Elbasan dhe njihen për përplasjet e tyre me grupin Erion Alibej. Hajdar Çopja i njohur edhe me nofkën si Dari Elbasanit, i cili disa kohë më parë u ndalua në Dubai, por më pas u la i lirë. Emri i tij doli edhe në deklarimet e të penduarit të drejtësisë, Nureddin Dumani, ku sipas tij do t'i ofronte shumë të mëdha parash për të vrarë Erion Alibein. Për personat e shpallur në kërkim, SPAK ka mundur që të siguroj prova për përfshirjen e tyre në SPAK-u 6 ngjarje të rënda kriminale. Prokuroria e posaçme ka mundur që të zbardhë masakrën e Bradasheshit, ku viktim mbetën Endrit Alibej, vëllai Erion Alibej, xhaxha i tij, Arben Dylgjeri dhe turku Erdal Durunaj. Po ashtu mësohet se SPAK ka mundur të dokumentojë edhe zbardhjen e vrasjeve të Klevis Bahos, Andis Dylyfit, Irfan Hazizit si dhe Klevis Kaplanit. Mes emrave të goditur nga aksioni i SPAK është edhe ish gjyqtarja e Elbasanit, Pajtime Fetahu, për të cilën gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Po ashtu flet arresti, janë prerë edhe për shefin e krimeve të Durrësit, Agustin Cinari, zëvendës drejtorin e burgut Bradashesh, Martin Musaj, pasi dyshohet për lidhje me grupet kriminale në Elbasan, ndërkohë mësohet se SPAK ka lëshuar mas tjetër sigurie edhe për të shumë kërkuarin Talo Çela. Shumica prej personave të cilët u është firmosur urdhër arresti nuk ndodhen në Shqipëri. Operacioni vjen në Tiranë, Elbasan, Durrës, ka pasur dhe kontrole banesash.